Punëtorët e ndihmës kanë shpërndar batanie për migrantët pranë stacionit kryesor të autobusëve në Beograd. Rënja e temperaturave ka rritur edhe më shumë shqetësimet për ta. Qindra sirian, afgan dhe të tjerë po qëndrojnë në kamp, para se të vazhdojnë udhëtimin drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Organizata ndërkombëtare Mjekët pa kufi u ka ofruar shërbime shëndetësore grave shtatzëna fëmijëve dhe të tjerëve. Punëtorët e ndihmës kanë shpërndar edhe ushqime edhe rroba. Ish presidenti i Afganistanit Hamid Karzai i është adresuar një konferencë në Kabul në lidhje me vijën Durant apo kufirin me Pakistanin, i cili mbetet pikë kundërshtimi midis dy vendeve. Karzai ka thënë se udhëheqësit ushtarak të Pakistanit po i bëjnë presion Afganistanit që të njohë kufirin, por se zyrtarët afgan nuk e kanë ndërmend të bëjnë një gjë të tillë. Ai ka akuzuar Pakistanin se po shtyn agjendën e tij politike në kurriz të njerëzve që jetojnë në të dyja anët e kufirit. Punonjësit dhe pronarët e fabrikave të plastikës kanë protestuar në Peshawar të Pakistanit kundër ndalesës së qeseve të plastikës në provincën Khyber Pakhtunkhwa. Zyrtarët kanë vënë ndalesën sepse qeset e lira të plastikës janë burimi madh i ndotjes që pengojnë gypat e ujit. Protestuesit kanë thënë se vendimi do të lë qindra njerëz pa punë, ata po ashtu kanë kërkuar nga qeveria që t'ju ofrojë atyre punësim alternativ. Ishin këto video lajmet e radios Evropa e Lirë.